Mirë, her pas herë do i rikthehemi edhe kuvendit të Shqipërisë, ndërsa do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë në Shkodër me kolegun Ergys Kavaja, pasi duket se tashmë ka nisur krisja mes socialdemokratëve dhe Partisë Socialiste në bashkinë e Shkodrës, ku nuk është zhvilluar mbledhja e këshillit bashkiak. Detajet na jep Ergys Kavaja. Përshëndetje Ergys, atëherë nuk është arritur kuorumi i nevojshëm, çka do të thotë se në rast se nuk arrihet një marrëveshje mes këshilltarëve të socialdemokratëve të Tom Doshit në Shkodër dhe të Partisë Socialiste, do të thotë që këshilli bashkiak nuk arrin të ketë kuorum dhe a ku mund t'i gjenë socialistët votat? Në fakt në Ertil nuk është se ka pasur kërkesa specifike nga ana e socialdemokratëve të Shkodrës në mbledhjen e mbajtur në Këshillin e Bashkisë së Shkodrës mbrëmjen e djeshme, por ka qenë një largim i tyre nga salla e Këshillit, çka ka sjellë dhe mungesën e kuorumit në mbledhjen e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës, çka solli edhe në dështimin e kësaj mbledhje. Po pse u larguan? Ka një arsye apo jo? Që lidhen me ndimin ekonomik dhe ato të paaftësisë për muajin shkurt. Nuk është se kanë dhënë një argumentim, paktën në fjalën e tij, kreu i grupit të këshilltarëve të Partisë Socialdemokratë Gjergj Sokoli ka përmendur çështjen e punësimeve, të cilat deri tani nuk ka pasur punësime nga radhët e socialdemokratëve në bashkinë e Shkodrës, por nga ana tjetër ai ka vlerësuar punën që po bëhet nga kryetari i bashkisë së Shkodrës zoti Beci, duke deklaruar që edhe kjo forcë politike, Partia Socialdemokrate, ka kontribuar që ai të jetë kryetari i bashkisë së Shkodrës, duke referuar rezultatet e zgjedhjeve të vitit kaluar, zgjedhjeve 14 majit. Nuk është se ka dhënë më tepër shpjegime, por në momentin kur po diskutohej një tjetër pikë rendit ditës, pika numër 3, dhe ishte thirrur drejtoresha e financës dhe buxhetit në bashkinë e Shkodrës për të relatuar në pikën e radhës të rendit ditës, këshilltarët e socialdemokrat kanë lënë mbledhjen duke sjellë më pas edhe dështimin e mbledhjes së Këshillit të Bashkisë së Shkodrës që është mbajtur gjatë ditës së djeshme. Siç thash, janë miratuar vetëm 2 pika të rendit ditës në duke referuar ndihmës ekonomike dhe ato të paaftësisë ekonomike. Ndërkohë Ergys, sa është numri i këshilltarëve të Partisë Socialdemokrate në bashkinë e Shkodrës? Numri i këshilltarëve të Partisë Socialdemokratë është 11 antar të këshillit. Ka kjo forcë politike në bashkinë e Shkodrës, ku duke bashkuar numrat me antarët e këshillit socialist me 18 antar përbëjnë shumicën në këshillin e bashkisë së Shkodrës, përbërë nga 51 antar të këshillit me një konfiguracion fakt me një shumicë të koalicionit PS-PSD, më pas vinë në rradhët e Partisë Demokratike të Rithemelimit, Partisë Demokratike me 5 antar, 12 ka Partia Demokratike e Rithemelimit antar të këshillit të bashkisë së Shkodrës, ndërkohë që ka edhe antar të partive të vogla, qoftë Partia Lëvizje Legalitetit, Partia për Bashkim Kombëtar, ka një antar në këshillin e bashkisë së Shkodrës, janë edhe 2 antar tjerë të këshillit, cilët kanë arritur të dalin fal votave preferenciale në zgjedhjet e 14 majit. Por si shumicë, është shumica mes Partisë Socialiste që ka numrin më të madh të këshilltarëve me 18 dhe më pas duke bashkuar votat me socialdemokratët përbëjnë shumicën absolute në sallën e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës. Por ky largim i socialdemokratëve duket në fakt në Ertil ndoshta si një lloj sinjali që jepet ndaj socialistëve. Kujtojmë që ne së bashku më herët kemi folur edhe për largimet e drejtorëve të kësaj force politike në territorin e qarkut të Shkodrës, ndërkohë që mbrëmjen e djeshme ka pasur një dështim të ledhes Këshillit të Bashkisë së Shkodrës, ndoshta një lloj mesazhi ndaj socialistëve për nevojën, por edhe bashkimin e votave që i duhen për mbarvajtjen e mbledhjeve të radhës së Këshillit të Bashkisë së Shkodrës. Të shohim fakt se cila do të jetë lëvizja e radhës, ndoshta mbledhjen që do të mbahet në fund të muajit prill, kur është edhe koha ku do të mbahet mbledhja e Këshillit të Bashkisë së Shkodrës. Ndërkohë, socialdemokratët në qarkun e Shkodrës në tërësi, duke përfshirë dhe bashkitë e tjera, besoj kanë një ndikim të rëndësishëm në Këshillin Bashkiak, si në Malcinë e Madhe, si në Vaun e Dez, dhe a mundet që nga numrat ata për shembull të përdorin të njëjtën gjë që bën dje në Këshillin Bashkiak të Shkodrës? Në fakt në Malsinë e Madhe ne e patëm një lloj situatën muajin dhjetor kur dështojmë mbledhja e buxhetit, mbledhja e parë e buxhetit
në Këshillin e Bashkisë Malsisë Madhe, por atje socialistët kanë arritur të bashkojnë votat qoftë me partitë e vogla, por edhe një pjesë të Partisë Demokratike, duke arritur ta miratojnë më pas edhe buxhetin për vitin 2024 në Këshillin e Bashkisë Malsisë Madhe, pra nuk është e varur tërësisht nga socialdemokratët. Ndoshta e njëjta situatë mund të ndodhe edhe në Shkodër, sepse nëse bashkohen votat e partive të vogla, Partisë Demokratike, atëherë automatikisht numrat që çojnë në favor në këtë radhë pjesën e socialdemokratëve ndoshta janë të panevojshëm për në radhët e socialistëve. Por duhet të hym kalkulimeve në ertil, nuk jam gjendje të bëj një analizë thellë ndoshta tani së bashku me numrat saktë se si është proporcioni i socialdemokratëve, por di që numrat këshillit bashkiak në gjithë sharkun, Partia Socialdemokrate është shpallur fort e parë në numra anëtarësh në të gjithë territorin në 5 bashkitë e qarkut të Shkodrës. Normalisht ka peshën e tij edhe për vetë subjektin politik, por ka peshën edhe sa i takon numrave dhe votave që ka marrë në zgjedhjet e 14 majit. Ndërsa në Shkodër duket e pamundur për shkakun që socialistët të gjejnë vota për Këshillin Bashkiak nga rithemelimi, nga PD-ja apo parti tjera. Besoj nga rithemelimi nuk ka asnjë shans që të ndodhë një situatë e tillë, nisur edhe nga kërkesat që janë bërë të vazhdueshme tashmë në çdo mbledhje të Këshillit Bashkisë së Shkodrës ndaj kryetarit bashkisë zotit Beci, por së fundmi edhe me interpelancën që vetë anëtarët e Këshillit të Partisë Demokratike të rithemelimit kanë kërkuar me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës, dhe për këtë arsye ato braktisën edhe ditën e djeshme mbledhjen e Këshillit Bashkisë së Shkodrës. Në radhat e partive të vogla mund të ketë rrjedhje të votave, por kjo ngelet për të parë se cila do të jetë strategjia që do të kenë socialistët për mbarvajtjen e funksionimit të mbledhjeve të Këshillit Bashkisë së Shkodrës. Mirë, faleminderit Ergys Kavaja për gjitha këto informacionet.